Të nderuar shikues, ky është ditari orës 13 dhe në minutat në vijim do të ndiqni. Tension dhe përplasje mes policisë dhe banorëve të zonës së Bregut të Lumit në Tiranë, banorët kundërshtojnë shembjen e banesave të tyre në kuadër të zgjerimit të bulevardit të ri. Zjarri i rënë në banesë gjatë natës shkakton tragjedi në familjen Doj në Puk, humbin jetën 2 prindrit, ndërsa fëmijët e mitur arrin të shpëtojnë duke dalë nga dritarja. Shkak i zjarrit dyshohet një shkëndijë elektrike. Fermerët shqiptare kanë të pamundur të konkurojnë me fqinjët, teksa qumshti nuk lejohet të eksportohet drejt tregjeve europiane. Haresa e gjatë e qeverisë, problemet me tokën, aksesi i kufizuar në financim janë disa nga faktorët që pengojnë industrinë të ecë përpara. Zonja dhe zotri ju përshëndes, por i takohemi me Ditari në orës 13 edhe sot drejt për drejt nga ekrani A2 CNN. Në minutat në vijim do të keni mundësi të informoheni edhe për të tjera tema si këto. Nisot takimet në Tiranë, zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Matthew Palmer pritet të takohet me kryeministrin Edi Rama nesër me kreun e opozitës Basha dhe presidentin Meta. Palët nuk tërhiqen nga qëndrimet e tyre, protesta kombëtare e radhës të shtunën në 13 prill. Vazhdojnë largimet nga administrata e presidentit amerikan Donald Trump, sekretarja amerikane për sigurinë kombëtare Christian Nelson, e cila ka zbatuar politikat kontraverse kufitare të Trump, njoftoi dorëheqjen e saj ditën e diel. Mbyllet në Sydney udhëtimi më i gjatë në botë me makinë elektrike. Aventurieri holandez Viv Boker ju deshën 3 vite për të përshkuar 95.000 kilometra me makinën e tij Volkswagen Golf. Të nderuar shikues, me të rejat e minutave të fundit nga aktualiteti politik në vend, do ta nisim hapësirën informative të orës 13. Matthew Palmer, zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit, do të jetë sot dhe nesër në Tiranë. Sot pasdite ai takohet me kryeministrin Edi Rama, ndërsa nesër me kreun e opozitës Lulzim Basha si dhe me presidentin e Republikës. Gjatë ditës së nesërme, zyrtari i lartë amerikan takohet dhe me një grup gazetarësh. Vizita e tij, sipas një zëdhënësi të ambasadës amerikane, është rutinë në kuadër të një turi në Ballkan, por gjithsesi Palmer vjen në Tiranë në mes të një krize politike që nuk i dihet ende se sa do të zgjas. Kryeministri Rama është i palëkundur ndaj kërkesës së opozitës për largimin e tij, ndërsa opozita mban në 13 prill protestën kombëtare të radhës në përpjekje për të fituar një qeveri tranzitore pa Edi Ramën dhe përgatitjen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare për një proces të lirë e të ndershëm votimi. Por ambasadorin e Bashkimit Evropian, Shqipëria e ka sfidë luftën me korrupsionin që rëndon fillimisht qytetarët, por edhe institucionet ligjzbatuese. Luigi Soreka rikujtoi se niveli i lartë i korrupsionit në vend përkthehet automatikisht në më pak shkolla, spitale dhe vende pune. Ai siguroi se Bashkimi Evropian mbetet suporti i Shqipërisë, por vullneti politik, theksoi Soreka, është një domosdoshmëri për këtë luftë. Today is a good day for Albania. Today is a day in which Albania shows it takes the fight against corruption seriously. Sot është një ditë e mirë për Shqipërinë. Sot është dita kur Shqipëria tregon që luftën kundër korrupsionit e merr vërtet seriozisht. The fight against corruption is of fundamental importance for Albanian population. Në fakt, lufta kundër korrupsionit është e një rëndësie thelbësore për të gjithë qytetarët e Shqipërisë. But also for their reputation and for the economic developments of the country. Por po ashtu edhe për reputacionin dhe zhvillimin ekonomik të vendit. The economic cost of corruption is huge, but the human and societal costs are even bigger. Kostoja ekonomike e korrupsionit është shumë e madhe, por ama kostot njerëzore dhe ato të shoqërisë janë edhe më të mëdha. Corruption affects the functioning of the public administration and the quality of the services.
Korrupsioni ka ndikim të drejtë për drejtë në funksionimin e administratës publike si edhe në cilësinë e shërbimeve që ofrohen. It has also a detrimental effect on the economy of a country. Por ka edhe një efekt shkatërrues për ekonominë e vendit. In concrete terms, this means fewer schools, less hospitals and less jobs. Që do të thotë në terma konkret, kjo do të thotë pra më pak shkolla, më pak spitale, më pak punë. Eradicating corruption is a very complex endeavor. Shfarrosja e korrupsionit është vërtet një përpjekje mjaft komplekse. It is primarily a challenge for the citizens and the institution of Albania, but these are not alone in their efforts. Kryesisht është sfidë për qytetarët dhe institucionet e Shqipërisë, por jo vetëm këta, pasi këta të gjithë nuk janë vetëm në këto përpjekje. As today shows, the EU and the rest of international community is here to support Albania in this fight. Pra nuk janë vetëm për arsye se siç duket qartë këtu sot, si Bashkimi Evropian, ashtu edhe pjesa tjetër e komunitetit ndërkombëtar janë këtu për të mbështetur Shqipërinë në këtë luftë kundër korrupsionit. Përveç qëndrimeve mbi nivelin e korrupsionit në vend, ambasadori Soreka ditën e sotme ka bërë apel edhe për dialog mes palëve. Ndërkohë ka qenë një paradite aktive kjo e sotme edhe për Partinë Demokratike, e cila ka mbledhur fillimisht kryesin, ish deputetët dhe ka thirrur edhe Këshillin Kombëtar. Takimet e ditës sotme pasojnë ato të ditës së diel në mbrëmje me kolegjin e kryetarëve të degëve, por edhe me strukturat e Tiranës për organizimin e protestës së 13 prillit. Marcela Karapanço, reporterja e A2CNN, në një lidhje të drejtë për drejtë në këto momente. Marcela, çfarë porosish konkrete dha Lulzim Basha gjatë ditës së sotme? Nëse do të zhvilloheshin zgjedhjet e parakohshme parlamentare nesër, Alba, atëherë Partia Demokratike është shumicë këtë bindje, ka përcjell në fakt zoti Basha tek ish deputetët demokrat në mbledhjen e grupit, ndërkohë që ka qenë i pranishme edhe kryesia e tij. Duhet thënë se vëmendja kryesore është fokusuar tek protesta, një organizim kapilar, sa më shumë pjesëmarrje intensive dhe takime pafund me qytetarët, ka këshilluar zoti Basha. Ndërkohë që ne kemi mësuar se sot pasdite vetë Kryedemokrati do të jetë në Laç dhe në Lezhë për të pasur takime me qytetarët. Nga ana tjetër, ka qenë i palëkundur Kryedemokrati për sa i përket dy kërkesave. Së pari, largimin e Edi Ramës dhe krijimin e qeverisë tranzitore, duke marrë parasysh sondazhet, shifrat që tregojnë sipas tij për kapërcimin që ka bërë Partia Demokratike të shifrave krahasuar me 2017-ën për pos dhënies së mandateve, zoti Basha shpreh optimist dhe kërkon që këtë gjë ta tregojnë në çdo takim, përfshirë këtu edhe atë që pritet të bëhet gjatë ditës së nesërme me zotin Palmer. Marcela, tashmë e dim se protesta e opozitës paraprihet nga vizita e zëvendës ndihmës sekretarit Palmer. A pritet të ndryshojë diçka në sjelljen e opozitës dhe mazhorancës gjithashtu nga takimet e nesërme? Është ende për të folur për diçka të tillë, duke sjellë në vëmendje atë çfarë ndodhi me Hojt Brajani në 15 majin e 2017, Salva mund të themi se ishte vetëm takimi me zotin Rama në 17 maj në mbrëmje për të kaluar deri pas orës 2 pas mesnatë që u vendos që Partia Demokratike të hynte në zgjedhjet parlamentare, ndërkohë që nëse flasim për momentin mundësitë dhe ajo çfarë mund të arrihet me dakordsimin e zëvendës sekretarit amerikan të shtetit Matthew Palmer është fakti që Partia Demokratike mund të hyjë në zgjedhjet lokale të 30 qershorit. Megjithatë këto mbeten sfida ende të hapura, pasi Partia Demokratike është treguar e palëkundër nga qëndrimi i saj se nuk do të ketë zgjedhjet pa largimin e Edi Ramës dhe një qeveri tranzitore. Ndërkohë zoti Palmer pritet të ketë takime sot në drek me zotin Rama, do të ketë nesër rreth orës 14:45 minuta me zonjën Kryemadhe, si dhe në orën 17:30 minuta me zotin Meta. Ky i fundit ndodhet në Danimark, i cili ka folur në fakt zoti Meta edhe për situatën politike dhe ka kërkuar që të ketë një kthim me 180 gradë të situatës politike. Ka shprehur shqetësimin e tij për atë çfarë po ndodh me krizën aktuale në vend, ndërkohë që ka qenë kjo thirrja që ka përcjell presidenti i Republikës nga Danimarka. Marcela, megjithatë duket sikur mazhoranca i ka lënë mbrapa tonet radikale ndaj opozitës, megjithatë që javën që shkoi duket se një ndryshim dhe disbalancë në qëndrime, duke përfshirë këtë edhe mesazhin që ka dhënë zoti Meta, një apel për dialog dhe kthim mbrapa.
Duke përforcuar edhe me qëndrimin e sotëm në Danimark, zoti Meta kërkon që palët të gjejnë dakordsinë, si nga mazhoranca janë ulur disi tonet. Zoti Rama ka pasur disa takime ku nuk është shprehur njësoj si në Kongres apo në Parlament, ku me opozitën ose pa opozitën zgjedhjet bëhen. Duket se ka rënë më në qetësi mazhoranca. Sot nuk ka pasur grup parlamentar, por porosia që i është dhënë socialistëve ka të bëjë me procesin e integrimit, pasi A2CNN ka siguruar edhe draftin që qeveria i ka dërguar kuvendit përsa i përket vitit 2018 dhe pikërisht mbi këtë fokus do të jetë e gjithë seanca e së-intes në funksion të integrimit dhe debatet për këtë, përjashtuar këtu komunikimet për protestën e opozitës dhe gjithë çfarë përfshihet me krizën politike. Pra, e kemi të konfirmuar si informacion që seancë parlamentare do të ketë dhe këtë të njëjtën si rregullisht. Po, patjetër, përveç faktit që sot zoti Balla dhe zoti Ruçi ndodhen ende në Katar, ata pritet të kthehen nesër nga vizita zyrtare, do të mbahet edhe konferenca e kryetarëve për të bërë të mundur edhe agjendën, miratimin pra të agjendës të parlamentit të së njëjtës dhe normalisht do të vijojë gjithçka me të njëjtën paradite. Nuk pritet të ketë protesta, të paktën organizim nga Partia Demokratike për protestë të madhe siç e kemi parë të njëjtë nuk do ketë, pasi forcat do të përshëndrohen tek shtuna e 13 prillit. Marcela, unë të falenderoj për të gjitha informacionet që solle për ne. Në këto momente do të shkojmë tek zona e Bregut të Lumit në Tiranë, ku për orë të tëra ka vazhduar përplasja e banorëve me policinë, ndërsa Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit ka shkuar aty ditën e sotme për të prishur banesat dhe kjo në funksion të punimeve për zgjerimin e bulevardit të ri. Këto janë pamjet të cilat i solli grupi i një gjurimit pak minuta më parë, ndërkohë që tani do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me reporteren e A2CNN e pozicionuar atje, Ornela Joti, e cila do të na flasë për situatën e momentit aty. Po, Ornela. Alba, ndodhemi në zgjatimin e bulevardit të ri, aty ku janë mbledhur banorët protestues. Kanë që në orë të para të mëngjesit, të cilët ishin njoftuar se sot do të prisheshin 2 nga shtëpitë e planifikuara. Në fakt janë 38 banesat e fundit që preken nga projekti i zgjatimit të bulevardit. Janë 500 metrat e fundit, faza e tretë e zgjatimit të bulevardit për realizimin e plot të këtij projekti. Ndërkohë, më herët kanë qenë edhe fadromat e Inspektoriatit të Ndërhyrjes së Territorit, të cilët momentalisht janë larguar, janë vetëm banorët të cilët qëndrojnë këtu. Ata thonë që do të bëjnë rezistencë pasi nuk kanë marrë asnjë premtim për shpronësimin e tyre, ndryshe si thonë banorët nga shtëpitë e 2 fazave të para, ku edhe sipas tyre nuk kanë qenë të legalizuar, ata kanë marrë vlerën e kompensimit. Por gjithsesi unë do të pyes disa nga zonjat të cilat ndodhen prej orësh të tëra këtu dhe kundërshtojnë prishjen e banesave të tyre. Përshëndetje, ju prekeni nga projekti shtëpia juaj? Prekin edhe nuk na i kanë dhënë lekë të shtëpive dhe pa na dhënë lekë, nuk do dalim për shtëpi fare. Kur jeni vendosur në këtë zonë? Në çfarë vitesh? Në vitin 97 kom martu. Edhe mu nuk kam vlerësuar shtëpia fare. Rregull, as këto, kur t'i vlerësoj shteti, na hap lekë të ndorë do dalim. Jo më na dhon shtëpia kështu. Në proces legalizimi apo e keni përfunduar? Proces legalizimi e kemi bërë çish në 2006. Në rregull, edhe të vlerësoj shtëpia dalim. Morët vesh që këtu do të kaloj projekti i bulevardit të ri. Kishit frikë? Ja, nuk kishim frikë se ne i kemi paguar taksat e Diram, se ne të gjitha i kemi paguar të na plek dalim. Sikur i ka bë vilet e veta e Dirama dhe e Velia, edhe Sali Berisha me gjithë bashën, atëherë dalim na. Ju jeni banore Insis 11 apo ju prek zona? Teta jam, ja kam shtëpinë këtu, nuk kam vlerësuar shtëpia e me fare. Në rregull, tash kur të vlerëson shtëpia, do dalim me gjak dhe mbrojmë shtëpiat. Pik. Sa kaç është banesa juaj? Shtëpia ime është dikaç. Edhe të vlerësohet shtëpia 1 për 1 atëherë dalim. Çfarë ju është thënë? Vë thonë se s'na kanë artisht me na vlerësuar shtëpinë. Fare. Vetëm sot erdhi fadroma? Po. Kanë ardhur një ditë tjetër, po pa ashtu, pa policë, po kanë ardhur shumë. Po parë kanë përshtypjen keni pasur një letër njoftimi që shtëpia juaj preket nga prishja? Jo, nuk kanë ardhur letrat. Nuk kanë ardhur letrat. Ne marr letrat kur të i morim lekët, atë do i lirojmë shtëpiat. Në rishi nuk i lirojmë shtëpiat vetëm me gjak. Në rregull? Ose që kemë këshpia e Diram, se dhe Veliu, që i kanë bërë vilat 5 kaç, 10 kaç. Ju sa do të qëndroni këtu? Sa do të qëndrojmë ne derisa të vdesim, derisa të marrim shpronësimin. E ka caktuar vetë shpronësimin, ja kjo shtëpia dikaçe këtu, bë 30 milion ajo shtëpi, ajo është çmim qesharak. I ka vlerësuar vetë, si kemi vlerësuar na, deri këtu ngjit me shtëpia tona i ka shpronësuar gjitha. Shtëpia tona jo.
Ku kanë shku lektona? Ne nuk hikim, do shtrihemi këtu para fadromave si sot, erdhe 1000 polic me 10 gra. Nuk keni dakord me vlerën e shpronësimit apo kërkoni shpronësim? Kërkojmë shpronësimin tani, se u papuna jonë, ne kemi dalë në rrugë të madhe tani. Ai thot, lironi shtëpiat, hikni në rrugë të madhe pasi lek. Ku ta gjejmë na këtë forcë, këtë mashtrim? Sa vite keni që jetoni këtu? 20 vjet ka këtu. Ai I kemi në proces legalizimi, ai nuk ka bë fare, as një letër, se I bë sikur doje Rion Velia, Edi Rama. Ne ku ti kërkojmë na? Më tregoni ju punoni. Këto 2 lotet e para I ka shpërndzuar gjitha. I shefshi këto 2 lotet e para kanë dalë si zotnit njerëzit. Ne ka një vit jemi bë me zemër, shkëm në përspitale, e ne sot mëngjes më kanë ngrit njerëzit prej. Dini që kalonte këtu projekti zgjatimit? E dishim, na than du shpronësojmë, na kanë ardhur mbi 20 herë tu shpronësu. E ne çmimin e kanë dhënë 70 milion 2 kat shtëpi. Baje 70 milion shife pak. Shife pak kat shtëpi 2 kat shtëpi ashtu 30 milion kati. Ku shkojmë ne? 70 milion apo pa fare? Pa fare ashtu boki, po ne për atë rezistojmë tani. Ku shkojmë? A pati përleshje le themi mes jush dhe policisë? Po na kanë shtyr, na kanë fut në për gropa atje se ne s'kemi në atakat. Jo përleshje, po ja si na kanë bë shifi. Shife nanën si jemi bë, shife. Kemi bë luftë. Cilat janë 2 shtëpitë e para që preken? Unë kjo jemi 2 shtëpiat e para, shi kjo zënja këtu. Jo, nuk e di, ne nuk kemi mësuar asnjëherë. Me përfil. Shtëpia juaj zonjë është e para që preket? E para po ja dikaqja ja, është. Dikaqja. A keni marrë më parë njoftimin nga inspektorati ndërtimor? Kur e keni marrë? Kam pru, ka një vit që kam pru letrat. Po shpronësim jo. Se ne këtu I ka shpronësu, këtu poshtë. Ne jo, ne jemi të fazë e tretë. 2 fazë I shpronësuar, fazën e tretë jo nuk është shpronësuar. Janë shpronësuar ata që kanë qenë të legalizuar. Jo, si puna jo gjithë, çfarë legalizimi? Gjithë më një lloj, një qëllim kemi gjithë. Çfarë legalizimi? Gjithë një lloj jemi. Dhe këtu I shpronësuar këtu poshtë jo. Ka pasur një reagim ndaj jush nga bashkia në lidhje me kërkesën për shpronësim? Marrë një përgjigje. Bashkia, non stop bashkia pyetet vetë. Ki parasysh populli s'ka gale, s'ka problem dalën në rrugë. Kemi shku ke bashkia. A keni ku të shkonin nëse do t'ju shëmbet shtëpia? Ku të shkojmë, shtëpi, ku të shkojmë? Ku të vëmë, ku të shkojmë? S'kemi pa punë, ku të shkojmë? Ka të shkojmë, ku të shkojmë? Kur keni ardhur në këtë zonë? Vitin 2000 kemi ardhur. Është investimi I gjithë jetës suaj. Gjithë shpirti jonë më. Ka 30 vjet, 25 vjet sa I bie. Edhe fshat që patëm kushtuar pak I prum I bom këtu. Tu na I prish. Nesër apo pas nesër mund të vinë sërish fadroma. Çfarë do të bëni? Dhe mbrojmë një ku çtrimin na për tokë, dhe mbrojmë. Se polica ka pru bolla, a 1000 vet ishnë asaj nuk e di. Kemi bë luftë me ta, luftë. A do të pranoni të shkonin në banesa Jo, sociale? Jo, kam shtëpinë unë, do shkojmë në banesë sociale, shtëpinë e kam. Më kem shtëpi po. Shtëpia ime ja ku është. Na bie shpronësimin, na e lërojmë sonde unë hik. Na bie lekët shteti. Nëse ju ofrohet një shtëpi, banesë sociale në zonën e Shkozës. Nuk du sociale, se unë kam shtëpinë. Nuk du shtëpi sociale, unë du shtëpinë time. Tu bie shpronësimin, djersën time që kam derën tanë. Çunë duhet sociale mu, sociale janë të jenë pa shtëpi, unë e kam shtëpinë. Na bie shpronësimin, na sonde dalim ikim urgjencisht gjithë. Pak do ta lini shtëpinë, si keni vendosur? Jo, se në shtëpinë unë, jo, pa pru lekët, jo. Bie shpronësimin, shtëpinë e hek. Dal. Jo, mos e fol. Faleminderit për ju. I prishim vetë shtëpiat na, vetë na hapë lekët. Alba, siç e mendoj që banorët ata janë të vendosur për të bërë rezistencë përballë inspektoratit ndërtimor, që me sa duket do të ketë një ditë tjetër për të ndërhyrë mbi banesat. Siç e thash edhe pak më parë, janë 38 banesa, janë të fundit në fazën e 3 të projektit të zgjatimit të bulevardit. Banorët deklaruan që nuk kanë marrë shpronësim, edhe pse janë në proces legalizimi, ndryshe nga banorët e 2 fazave të mëparshme, të cilët janë shpronësuar sipas tyre. Ndërkohë, Bashkia e Tiranës ka deklaruar që projekti do të vijojë, do të zbatohet. Ai ishte planifikuar për të përfunduar në qershor të këtij viti, por me sa duket do të shtyhet përtej zgjedhjeve të 30 qershorit. Pra, fadromat janë larguar përkohësisht ditën e sotme, ndoshta për ta vijuar këtë proces në një ditë tjetër dhe kjo për shkak të rezistencës së banorëve. Ornela, unë të falenderoj që u ndodha aty duke na sjellë më afër situatën. Një qift të bashkëshortësh kanë humbur jetën në fshatin Breg të Pukës pasi flakët kanë përfshirë banesën ku ata jetonin së bashku me fëmijët dhe 2 prindrit e moshuar. Fatmirësisht, fëmijët kanë shpëtuar nga kjo tragjedi, ndërsa hetimet paraprake dyshojnë se shkaki I zjarrit ka qenë një shkëndijë elektrike. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të së hënës në fshatin Breg të Pukës, ku si pasojë e flakëve që përfshin një banesë kanë humbur jetën bashkëshortët Petrit dhe Davandoj, përkatësisht 40 dhe 35 vjeç.
Në banesën Dukaçe që u përfshi nga flakët, ndodheshin edhe 4 fëmijët minërënj të çiftit, të cilët fatmirësisht shpëtuan me dëmtime të lehta. Flakëve u kanë shpëtuar edhe çiftit të moshuarve, gjyshërit e fëmijëve, të cilët kanë mundur të dalin në oborrin e banesës. 4 fëmijët janë dërguar në spitalin e Pukës, ku pasi kanë marrë ndihmën mjekësore, janë dërguar tek ta afërmit e tyre. Zjarfiksit dhe policia në vendngjarje kanë kërkuar për gati 2 orë derisa kanë gjetur trupat e pajet të bashkëshortëve ndoi pranë njëri tjetrit. Paraprakisht dyshohet se shkaki i zjarrit në banesë mund të ketë qenë një shkëndijë elektrike që ka favorizuar flakët. Kjo tragjedi, përveç se u mori jetën 2 bashkëshortëve, kalon jetim dhe në qiell të hapur edhe 4 fëmijët e tyre minoren. Policia italiane shkatroi 2 grupe kriminale të përbërë kryesisht nga shqiptarë, të cilët zotronin 2 linja të trafiqeve të paligjshme. Fillimisht u arrestua një shtetase shqiptare e cila mbërriti në aeroportin e Londrës me një kartë identiteti false dhe më pas u prangosën edhe 17 shqiptarë të tjerë. Policia u ka faktuar trafikimin e 150 kg kanabis nga Shqipëria drejt Italis, ndërsa për te Adriatikut ishte krijuar edhe një urë lidhse me Britaninë e Madhe, ku pjesa tjetër e rrjetit kriminal dërgonte emigrant shqiptar. Lënda narkotike vinte nga Shqipëria edhe nga rajoni i Puljas transportohej më pas me makina në afërsi të Romës, ku më pas furnizohej tregu dhe kryeqyteti italian. Nga hetimet rezultoi edhe një skem mashtrimi që siguronte kalimin e kufirit anglez i disa shtetasve shqiptar me anë të disa dokumentacioneve të cilat i përkisnin shtetasve italian. Gjykata e apelit për krime të rënda shtyn për të 6 herë radhazi seancën gjyqësore ndaj Emiliano Shullazit dhe grupit. Në seancë nuk ishte prezent i pandeuri Shullazi dhe as avokati i tij, Vladimir Meçe, i cili paraqiti një raport shëndetësor. Ndërsa avokati i caktuar nga gjykata për Gilman Dodanin nuk mori përsipër mbrojtjen, pasi më herët ka mbrojtur biznesmenin Ylvi Beqja, denoncuesi i Shullazit. Seanca e radhës do të zhvillohet në datë 23 prill. Në studio jemi rikthyer me të ftuarin e parë të ditarit orës 13, zoti Arjan Dyrmishi, ekspert i çështjeve sigurisë, analist është sot me ne. Mirëdita dhe mirë se vini. Ditën e sotme bashkë do të flasim për një raport monitorimi për SPAK dhe institucionet dhe strukturat e reja të drejtësisë. Fondacioni Shqipëria Hapur për Shqipërinë sot ka prezantuar një raport të ri, cilat janë gjetjet dhe elementet e ri. Gjetjet kryesore që kanë të bëjnë me këtë raport në fakt kanë të bëjnë, tregojnë për një proces pak të ngadalë të ngritjes së gjykatës posaçme dhe prokurorisë posaçme. Faktikisht që me krijimin e Këshillit Lartë Gjyqësor dhe Këshillit Lartë Prokurorisë në dhjetor prit të vitit të kaluar pritej që të kishte një kalendar pak më të qartë, i cili faktikisht nuk po shpaloset. Në një aspekt caktuar, Këshilli i Lartë i Prokurorisë ka arritur që të jetë më i parashikueshëm, pasi ka miratuar me një rregullore që përcakton procedurat dhe kriteret për përzgjedhjen e prokurorëve të prokurorisë posaçme. Kjo do të përbënte pastaj elementin e parë, i cili do të shënonte 2 procese, së pari fillimin e vettingut për këta prokuror dhe njëkohësisht dhe një perspektivë të një hapi tjetër që ka të bëjë me përzgjedhjen e drejtuesit të prokurorisë posaçme, i cili pastaj nga ky moment do të kishte një kalendar të mundshëm edhe për krijimin e byros kombëtare të hetimit. Faktikisht të gjitha këto tregojnë se procesi nuk është duke ecur me shpejtësinë e duhur. Nga ana tjetër ka edhe një problem që ka të bëjë me paralelizmin e këtyre proceseve, sepse në mënyrë të ngjashme edhe gjykata e posaçme duhet që të avancojë me pranimin e gjykatëve aktual të krimeve të rënda shkallës së parë dhe të apelit që të vetohen, pra të kontrollohen të dhënat bankare dhe të tyre dhe të familjarëve, të cilat pastaj do të kalonin në emërimin e tyre të përkohshëm. Sigurisht që në gjykatën e posaçme, sigurisht që kjo ka një ngërsh, pasi mund të krijonte problem me shqyrtimin e çështjeve aktuale që gjykatat e krimeve të rënda kanë. Por në një farë mënyrë është edhe një aspekt i parashikueshmërisë së këtyre proceseve, duke pasur parasysh që pastaj dhe të 2 grupet, edhe gjykatit dhe prokurorës i saj, do të duhet që të administrojnë procesit vettingut, bëhet fjalë për një korpus prej rreth
30 e ca personash, të cilët duke pasur parasysh ritmet e bettingut deri tash pra nuk na japin një perspektivë për sa i përket aspektit kohor. Një problem tjetër që ka të bëjë është si thua edhe me cilësinë e procesit për sa i përket faktit se kush janë prokurorët të cilët deri tash kanë kandiduar për të qenë antar të prokurorisë posaçme. Sigurisht do të shifet nga monitorimi dhe nga shqyrtimi i kandidaturës, se cilës nga kandidaturat. Ka një problem që ka të bëjë me transparencën, sepse akoma nuk dihet kush janë këta prokurorë, pra nuk është se kemi një CV të qartë bërë publike për këta në mënyrë të tillë që dhe të dihet se pse mungon transparenca, zoti Dyrmishit, sepse do ishte shumë e rëndësishme të dinim për CV-t e këtyre njerëzve. Po kam përshtypjen se ka të bëjë në përgjithësi edhe me traditën institucionale të institucioneve tona. Sigurisht që ne presim që institucionet e reja të drejtësisë ta thyejnë këtë traditë dhe do ishte e udhës që në këto momente edhe Këshilli i Lartë Gjyqësor të kishte mundësi të prononcojë për kalendarin, sepse akoma nuk kemi një kalendar për sa i përket gjykatave, po edhe për faktin se kemi të bëjmë me të njëjtit njerëz dhe me të njëjtat praktika institucionale dhe gradualisht dhe qëllimi i diskutimeve sotshme aty ka qenë pikërisht edhe për të krijuar presionet e duhura, advokimet e duhura në mënyrë që të kapërcen këto modalitete të cilat institucionet tona i kanë tipike, pra ku transparenca vjen si rezultati i presionit, nuk është si thua sjellje e brendshme vetë institucioneve. Nuk është mendësi e institucioneve. Nuk është mendësi, por jemi rrugës edhe në këtë drejtim. Më folët për vonesa, a janë të lidhura drejt për drejt ose a ka një lloj influence edhe vakancat të cilat mbeten të hapura, njëkohësisht edhe mungesa e mjeteve logjistike, për të cilat kanë folur edhe vetë antarët? Sigurisht që është një problem kryesisht për Këshillin e Lartë Prokurorisë, sepse akoma nuk ka mjedise të përhershme. Sigurisht ata janë të vendosur tashmë në zyrat e prokurorisë përkohësisht, pra si thuash përgjithshme. Prokuroria e përgjithshme i ka krijuar një mjedis pune të përkohshëm. Kjo krijon probleme për sa i përket veprimtarisë normale të tyre. Deri tash mund thuhet që Këshilli i Lartë i Prokurorisë ka qenë më në avangard për sa i përket ecjes drejt këtyre normave që unë përmenda pak më sipër, me gjithë vështirësitë. Por në këtë rast problematika lidhet me hapat që qeveria ka marrë, pasi qeveria duhet të kishte ndërmarrë hapa më përpara në mënyrë të tillë që ti kishte krijuar këto mjedise, kishte alokuar buxhetet, kishte gjetur lokalitetet ku do vendosen në mënyrë të tillë që kjo të mos përbënte problem siç po përbën aktualisht për mbarvajtjen e Jemi të vonuar dhe në regres për SPAK dhe Byron Kombëtare të Hetimit për të gjitha këto elementë që ju sapo i përmendët. Nga ana tjetër kemi të strukturuar tashmë dy prej elementeve më të rëndësishëm të sistemit të drejtësisë. Flasim për KLP-n, të cilët ju e përmendët, dhe KLG-n nga ana tjetër, të cilat në praktikë kanë nisur të funksionojnë. Nëse flasim për produktivitetin e tyre, si rezultojnë në këtë raport? Si që thash, KLG-ja është, si thua, shumë minimal deri tash i produkti, për arsye sepse thash ka të bëjë edhe me faktin që gjykatat aktuale në qoftë se do të konvertoheshin, në qoftë do të fillonte procesi dhe ato do të kalonin automatikisht në gjykatat posaçme pa u krijuar prokuroria posaçme nga pikpamja procedurale, është nuk do të krijojë një periudhë e ndërmjetme ku nuk do të kishte çështje. Pra mund thuhet që gjykatat mund të jenë duke pritur që të eci paralelisht procesi i ngritjes së prokurorisë posaçme, që pastaj në një moment caktuar të bëjë edhe njoftimi i atyre gjyqtarëve që kanë vendosur pra që të kandidojnë, por pra thash kemi një vizibilitet të ulët për sa i përket gjykatës, kurse për sa i përket KLP-s, ato deri tash e kanë arritur të paktën që të dy proceset, si për zgjedhjen e prokurorit përgjithshëm, si për zgjedhjen e prokurorëve të prokurorisë posaçme, të krijojnë, si thua, për një lloj parashikueshmërie, dhe ne presim që deri në qershor të paktën ata të kenë shqyrtuar të 25 kandidatë që kanë ngelur, sepse 3 kandidatë nuk plotësonin kriteret ligjore dhe fillimisht procesi i verifikimit është plotësimi kusheve ligjore, pastaj është edhe i performancës dhe integritetit dhe disa elemente të tjerë. Dhe pikërisht këtu mendoj unë që është një aspekt që u diskutua sot dhe u ngrit në këtë diskutim që u përmendët,
fakti që performanca e këtyre prokurorëve do të duhet ishte situatë e ballafaqoar edhe me publikun, pra publiku që i njeh dhe ka pasur raste të ndërveproj me ta, të kishte mundësi të kishte një biografi, pra një CV të tyre, dhe aq më tepër që këta do jenë persona me mandat 9 vjeçar që ka të bëjë që ashtu si dhe gjithë deputetët apo personalitetet e tjera publike, si thua, CV-n e tyre duhet ta bëjnë publike. Një tjetër element që besoj është marrë edhe është analizuar, pa diskutim janë edhe emrimet e përkohshme. Çfarë ndodh me to? E zgjidhin ngërçin apo në një moment e cënojnë procesin? Jo, emrimet e përkohshme për gjyqtarët në fjalën. Emrimet e përkohshme faktikisht janë parashikuar si pjesë e procesit dhe janë parashikuar pikërisht si një lloj amortizatori që nëse prokuroria e posaçme do të ecë më me shpejtësi, gjë që nuk ka ndodhur, atëherë gjykatat e posaçme të mund të krijoheshin duke kaluar automatikisht gjykatësit aktual. Mirë po, kjo gjë nuk mund të ndodhi sepse duhet të ndodhin të dy proceset sinkron, përndryshe bllokohet procesi sepse kjo është parashikuar në kodin e procedurës penale në mënyrë të tillë dhe kështu është faktikisht hetimi penal. Duhet që të dy institucionet, si prokuroria e posaçme, si gjykatët e posaçme, të jenë ndërtuar sinkron në mënyrë që prokuroria të kërkojë, si thua, nga gjykata miratim për hetim çështjes apo për gjykime të tjera dhe gjykata pastaj të japi miratimin ose jo. Pra është e pamundur që të kesh vetëm njërin komponent nga pikpamja procedurale dhe të vazhdosh që të operosh. Dhe në këtë rast, fakti që kjo gjë dihet, por që Këshilli i Lartë i Gjyqësorit nuk është ka avancuar për të bërë publike dhe për të komunikuar në mënyrë të tillë, edhe që vëmendja e publikut, po dhe mbështetja e publikut, e cila sipas disa sondazheve të kryera nga kolegët tanë tregon që ka një lloj rritje të mosbesimit të publikut, e dëmton këtë gjë. Pra keni pasur mundësi të merrni në analizë dhe opinionin e publikut për institucionet e reja drejtësisë. Besojnë, janë optimist? Ka disa sondazhe, jo më shumë që janë bërë nga kolegët tanë, të cilët tregojnë që ka një lloj, si thua, mpakje të entuziazmit, sepse çdo gjë lidhet me kohën dhe me rezultatet. Dhe ç'është e vërteta ka të bëjë edhe me faktin që kemi një numër të vogël personash të cilët kandidojnë dhe konkurrojnë për institucionet e reja, dhe janë, si thua, persona të cilët njihen tashmë dhe janë pjesë e sistemit ekzistues, dhe ky sistem, pavarësisht se këta persona të cilët e kanë kaluar vettingun në një farë mënyrë rezultojnë të jenë korrekt, por nuk është se kemi, domethënë, dalë emra të rinj se rezultati i këtij kompeticioni, pra që do të krijonte një lloj prishmërie nga publiku, një lloj, si thua, rezultati ke publiku që këtu kemi një produkt të ri. Pra në një farë mënyrë duket më tepër si një riciklim se sa një produkt i ri. Unë ju falenderoj për analizën që sollët dhe gjithë raportin që shpalosët sot me ne. Faleminderit që ishit këtu. Megjithatë, procesi i vettingut dhe institucionet e reja të drejtësisë mbeten edhe të oponencuara edhe nga institucionet të tjera, natyrisht organizatat të cilat e kanë gjithkohës fokusin tek ajo çfarë po ndodh aktualisht me sistemin e vettingut dhe njerëzit e drejtësisë. E njëjta gjë ka ndodhur edhe me Komitetin Shqiptar të Helsinkit, të cilët kanë bërë raporte të vazhdueshme për të parë ecurinë e vettingut në Shqipëri. Tashmë do të kemi në një komunikim të drejtë për drejtë zonjë Erida Skëndaj, drejtore ekzekutive e Komitetit të Helsinkit, e cila do të na flasë për raportin e tyre të fundit mbi vettingut që përkon me periudhën shtator-prill 2019. Zonja Skëndaj, mirëdita dhe faleminderit që jeni në komunikim. Mirëdita, faleminderit juve. Çfarë thot raporti për cilësinë e punës së institucioneve të reja të drejtësisë? E dim që është numri i lartë i subjekteve, bëhet fjalë për 800 të tillë, të cilët duhet të vetohen në një periudhë të caktuar. Çfarë ndodh deri tani? Numri është i lartë, por çfarë ndodh me cilësinë? Numri është i lartë, ndërkohë që personat që janë ushtruar këtij procesi janë rreth 15% dhe një pjesë e konsiderueshme e tyre ende vendimi nuk ka marrë formë të prerë. Pra procesi vijon të gjykohet në kolegjin e posaçëm të apelimit. Komiteti Shqiptar i Helsinkit ka bërë thirrje her pas here për një proces më dinamik për sa i takon ecurisë që duhet të ketë vettingu, dhe në mënyrë veçantë duke dëgjuar dhe të dhënat e referuara nga dy organizata sot në një konferencë për shtyp për sa i takon ecurisë vettingu të kandidatëve për prokuror dhe për gjyqtar në SPAK dhe në gjykatën e posaçme kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, atëherë kjo besoj është mjaftueshëm një këmban alarmi pikërisht për institucionet e vettingut. Nga ana tjetër do duhet të tregojmë më objektiv dhe të kuptojmë realisht që ky është një proces që ka vështirësi
drejtësi. Vettingu përfshin 3 kritere: pasuria, lidhjet me krimin organizuar dhe vlerësimi i aftësive profesionale. Në praktikën e deri tanishme të këtyre institucioneve ka patur dhe pengesa dhe puna ka qenë shumë voluminoze, por do duhet që këto institucione vetë të gjejnë një balans dhe në mënyrë të veçantë japin përparësi atyre kandidatëve që realisht duhet kenë përparësi, me qëllim që të mos kemi ngërçe të tilla, sikurse ka patur me mos funksionimin e gjykatës kushtetuese, me problemin e krijuar me gjykatën e lartë, e cila është në një numër të ulët antarësh, dhe tashmë me ngritjen e prokurorisë dhe gjykatës së posaçme kundër korrupsionit. Zoja Skëndaj, kur flasim për procesin e vettingut, e dim që në fund të fundit është një bashkëveprim, një bashkëpunim mes të dyja palëve. Si janë përgjigjur subjektet institucioneve? Subjektet kanë patur mundësinë më së pari që të njihen me provat e siguruara nga një hetim i thelluar administrativ që ka kryer kolegji i posaçëm i apelimit, që është në shkallë të dytë, por në mënyrë të veçantë Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, që është në instancë të parë. Padyshim atje kur ato kanë patur rezerva, kanë shprehur dhe kundërshtitë e tyre. Në tërësi procesi ka qenë solemn, pra palët kanë patur një komunikim të rregullt me njëri tjetrin. Në mënyrë të vazhdueshme subjektet janë informuar për faktet dhe provat që janë në ngarkim të tyre. Ka patur dhe subjekte pastaj të cilët në proceset kundër tyre kanë shprehur dhe rezerva për sa i takon në mënyrë veçantë punës së kryer nga Drejtoria e Sigurisë Informacionit Klasifikuar dhe Inspektorati i Lartë i Kontrollit dhe Deklarimit të Pasurisë. Dhe këto dy institucione shpeshherë janë atakuar nga këto subjekte për faktin që nuk kanë qenë të paanshëm dhe objektiv në vlerësimin që kanë bërë ato. Megjithatë, unë do doja të ndalesha pak në bashkëpunimin që ka patur publiku me organet e vettingut. Shumë qytetarë janë drejtuar instancave për sa i takon ankesave që qytetarët vetë kanë patur ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve. Dhe në një pjesë të mirë të rasteve të referuara pikërisht në organet e vettingut ka patur dhe reagim të vetë këtyre institucioneve, ku një pjesë ankesave kanë qenë dhe pjesë e debatit gjyqësor me subjektet. Subjektet nuk e kanë pranuar shpeshherë këto ankesa, por në disa raste ka rezultuar që këto ankesa kanë çuar në verifikimin dhe vërtetimin e shkeljeve të kryera nga gjyqtarë dhe prokuror, ashtu sikurse ka patur dhe raste kur ankesat e referuara nga qytetarët nuk janë bërë shumë publike, pikërisht nga trupat gjykuese të Komisionit Pavarur të Kualifikimit, dhe duke mos u bërë publike na kanë privuar dhe ne si monitorues për të parë se si pikërisht po shurtohen ankesat dhe denoncimet e qytetarëve për sa i takon gjyqtarëve dhe prokurorëve. Një çështje tjetër, nëse më lejoni edhe pak minuta që unë do doja trajtoja, ka të bëjë me faktin që shpeshherë jo të treja kriteret janë nënshtruar filtrave të kontrollit. Duket më së shumti që nga 15% e gjyqtarëve dhe prokurorëve të vetuar deri më tani, shumica dërmuese e tyre që janë shkarkuar, pra gati gjysma e tyre, rezultojnë të penalizuar për sa i takon kriterit të pasurisë. Ka patur raste kur trupat gjykuese kanë vendosur që të ndalen vetëm në këtë kriter, ka patur raste kur edhe pse janë shqyrtuar të treja kriteret, kriteri për sa i takon lidhjes personave me krimin organizuar dhe aftësitë profesionale nuk ka zënë mjaftueshëm vend në optikën e këtyre institucioneve vendimarrëse të vettingut. Duket sikur kriteri pasurisë është ai më i lehti për të verifikuar, duke u konfrontuar në mënyrë të veçantë me të dhënat që ofrojnë organet e administratës publike, institucionet vendase dhe ndërkombëtare për sa i takon pasurive që pikërisht subjektet kanë. Zoja Skëndaj, kriteri i pasurisë mund të jetë më i lehtë për të verifikuar, megjithatë nëse kemi stagnim te kriteri i parë dhe ata nuk arrin të kalojnë këtë test, a mund të kualifikohen në dy kriteret e tjera që duket si e pavend? Në fakt ka një farë mos përputhje lidhur me këtë gjë. Pra pikërisht që nëse kalon kriterin e pasurisë dhe kalon dy kriteret e tjera, atëherë si mundet një gjyqtar i aftë jetë një gjyqtar me pasuri të pa justifikuara, por që realiteti tregon që ka edhe kështu. Pra që ka gjyqtar të aftë profesionalisht për të cilët qalojnë te kriteri i pasurisë. Po, janë të nduar nga korrupsioni tepër shqetësues dhe tepër i përhapur në të gjitha hallkat, jo vetëm të gjyqësorit, por në të gjitha hallkat e administratës publike dhe të shtetit shqiptar, dhe rezultojnë të tillë. Por, në fakt, aftësitë profesionale do duhet ta themi nuk janë vlerësuar ashtu sikurse duhet të vlerësohen, sepse në fund të ditës qytetarët
pak mund të arrin të aprovojnë korrupsionin e gjyqtarëve dhe të prokurorëve. Nuk ka qytetar që kanë bashkëpunuar me institucionet për të thënë që unë i kam dhënë para një gjyqtari dhe prokurorit. Domethënë deri tani na rezulton 0 numri i bashkëpunëtorëve të drejtësisë. Por ato që qytetarët vuajnë janë pasojat e një sistemi të padrejtë, pra vendimet e padrejta dhe vendimet të cilat nga pikpamja profesionale, domethënë vënë në pikpyetje pikërisht kapacitetet e trupës gjyqtarëve dhe të prokurorëve. Për sekondat e fundit, ju veproni me ekspert vendas dhe ndërkombëtar. Cila ka qenë oponenca të cilën e keni parë të arsyeshme të jepni më shumë zë në këtë proces? Ka qenë në mënyrë të veçantë pjesa e standardit të dyfisht, pikërisht ne kemi qenë një ndër të vetmet organizata që kemi artikuluar publikisht që në raste sporadike të vettingut kemi vënë re që praktika e këtyre institucioneve nuk ka qenë konsistente. Pra nuk ka patur një standard të njëjtë të ndjekur. Nuk është e lehtë ta thuash të gjë sepse asnjë rast nuk është identik me rastin tjetër, por kemi parë pikërisht në këto raste sporadike që për një natyrë të caktuar shkeljesh, jo identike por të njëjta, shpeshherë këto shkelje janë pranuar dhe janë justifikuar nga organet e vettingut dhe kanë çuar në konfirmimin e subjekteve dhe në disa raste nuk janë pranuar dhe nuk janë justifikuar nga këto institucione dhe kanë çuar në shkarkimin e tyre. Domethënë këtu është ndalur më së shumti kritika dhe oponenca ekspertëve vendas dhe ndërkombëtar që ne na asistojnë, por edhe tek ajo që unë e theksova, transparenca ka shi publikut, jo vetëm transparencë për të marrë pjesë në seanca dëgjimore që janë zhvilluar me prokurorët dhe me gjyqtarët, por transparencë për të bërë më të qartë azi të ditur se çfarë rezulton nga hetimi administrativ. Ka një tendencë ndonjëherë për të rënë gjërave shkurt, mirë po teknikalitetet janë shumë të nevojshme, sidomos kur ato fotografohen dhe vëzhgohen në mënyrë shumë strikte nga vëzhgues vendas të cilët kanë interes që ky proces të shkojë konform ligjit të vettingut dhe Kushtetutës Republikës së Shqipërisë. Zoja Rita Skëndaj, unë ju falenderoj që ishit sot në A2 CNN. Faleminderit. Të nderuar shikues, ne rikthehemi bashkë për të ndarë të tjera informacione. Fermerët kanë qenë në fokus të ditëve të fundit me protestat e tyre, por edhe me reagimin e qeverisë. Në të vërtetë, fermerët shqiptare kanë të pamundur të konkurrojnë me fqinjët, teksa qumshti nuk lejohet të eksportohet drejt tregjeve europiane. Haresa e gjatë e qeverisë ndaj këtij sektori, por edhe problemet me tokën, aksesi i kufizuar në financim dhe edukimi i dobët i fermerëve janë disa nga faktorët që e pengojnë industrinë të ecë përpara. Sektori i prodhimit dhe përpunimit të qumshtit në Shqipëri has shumë problematika që shkojnë përtej mbështetjes që premton qeveria ndaj fermerëve me 10 lekë për litër të shitur. Subvencionet shtetërore, sipas raporteve të OKB dhe ekspertëve vendas, kanë ashkaluar prej vitesh blegtorin, ndërsa masat mbështetëse të vëna së fundmi në dispozicion kanë kriteret të vështira për të përmbushur nga fermerët. Llogaritet se janë rreth 195.000 familje fermere në vend që mbajnë gjedh, por nga këto, vetëm 4.200 kanë mbi 6 lop. Pjesa më e madhe e qumshtit përdoret për nevojat e vetë familjeve, ndërsa shumë pak arrin të shitet për të garantuar fitime. Ndër vështirësitë për zhvillimin e mëtejshëm të sektorit janë edhe madhësia e truallit dhe problemet me tokat, edukimi i dobët dhe fondet e limituara për të investuar. Si shembull, sasia e qumshtit e prodhuar për çdo lop është deri në 3 herë më e ulët se mesatarja e Bashkimit Evropian, ndërsa mungesa e pajisjeve teknologjike për mieljen dhe ruajtjen e qumshtit, veçanërisht në fermat e vogla, ndikojnë në mospërmbushjen e standardeve të higjienës dhe cilësisë. E gjithë kjo pengon eksportin e qumshtit vendas drejt tregjeve të Bashkimit Evropian dhe e mban këtë industri larg potencialit real. Ndaj dhe vitet e fundit, krerët e bagëtive janë në rënje, ndërsa vendi arrin të plotësojë vetëm 95% të kërkesës për produkte qumshti dhe bulmeti. Në Universitetin e Arteve u hap thirrja e 4 për programin kombëtar të praktikave të punës. Kryeministri Rama tha se ekselentët praktikanë do të jenë më të favorizuarit për të mbajtur vendin e punës pas një viti praktik. Ofron jo thjesht një njohje nga brenda të institucioneve, por edhe mundësinë që pas praktikës, çdo njeri që e kalon këtë proces të mund të futet në procesin e konkurimit për një vend në administratë, duke pasur avantazhin që
ka bërë praktikën e punës. Pra, marrja e një vendi pune është faktikisht në kompeticion me tyre, jo me të tjerë. Kjo krijon kushtin që çdo kush që ka mbaruar me 90 të ketë mundësi zgjedhje në varësi të rezultatit dhe të ketë mundësi të hyjë në administratën publike pa konkurs, duke pasur një vit kontrat për të përgatitur që vendin e punës së marë pa konkurs ta ruaj përmes konkursit. Shohim dhe zhvillimet ndërkombëtare. Brexit vazhdon të mundoj Britaninë e Madhe në mungesë të një marrëveshje për planin e divorcit. Bashkimi Evropian kërkon që procesi të shtyhet me një vit, por Theresa May përballet me presionet e kabinetit për të shmangur një shtyrje të gjatë. Kryeministria Theresa May po përballet me trysni në rritje nga kabineti i saj për të shmangur mundësinë e një shtyrje të gjatë të Brexit, ndërsa raundi i fundit i bisedimeve ndërpartiake për arritjen e një kompromisi nuk pritet të prodhojë ndonjë rezultat konkret. Reagimi i May erdhi të dielën përmes një videoje ku bëri thirrje për zgjidhje kompromisi, megjithëse e vlerësuar për stilin informal. Ajo nuk ofroi ndonjë propozim të ri për t'i dhënë fund gërçit. Qëndrimi i qeverisë është se ne absolutisht duhet të shkëputemi nga Bashkimi Evropian. Duhet ta çojmë Brexit deri në fund. Kjo nënkupton se duhet të arrijmë një marrëveshje përmes një qasjeje të re dhe bisedimeve ndërpartiake. Ndërsa laboristët duan të mësojnë lëshimet që mund të ofrojë May pas thirrjes dramatike të javës së kaluar për konsensus, koha për dakordsimin mbi një plan të mundshëm nuk premton. Nëse Brukseli nuk pranon një tjetër shtyrje, Brexit do të ndodhë të premte në 12 prill. May ka kërkuar një pauzë deri në 30 qershor, por Unioni propozon që shtyrja të zgjatet deri në një vit. Andrea Lidsom, lider e Dhomës së Komunëve, tha për BBC-n se ideja e një zgjatje përtej zgjedhjeve europiane ishte absolutisht e papranueshme. Bashkimi Evropian dëshiron të evitojë një Brexit pa ujdi, por ajo që duam të shmangim ne është pjesëmarrja në zgjedhjet europiane. Vazhdojnë largimet nga administrata e presidentit amerikan Donald Trump. Sekretari amerikane për sigurinë kombëtare Christian Nielsen, e cila ka zbatuar politikat kontraverse kufitare të Trump, njoftoi dorëheqjen e saj ditën e diel. Christian Nielsen, sekretarja për sigurinë kombëtare, e cila u bë imazhi i fushatës së Donald Trump kundër emigracionit, dha dorëheqjen. Lajmin e bëri të ditur presidenti amerikan përmes një postimi në rrjetin social Twitter. Sekretarja për sigurinë kombëtare Christian Nielsen do të largohet nga posti dhe unë dua ta falenderoj për shërbimin e saj. Kreu i shtëpisë së bardhë njoftoi se ajo do të zëvendësohej përkohësisht nga komisioneri për sigurinë kufitare dhe doganat Kevin McAleenan. Nielsen, e cila ishte përgjegjëse për implementimin e planit për murin kufitar me Meksikën dhe ndarjen e familjeve të emigrantëve, u shpreh nderuar për punën e kryer. Ishte një nder i madh të punoja krah burrave dhe grave të guximshëm të Departamentit të Sigurisë. Nuk mund të jem më krenare dhe për ulur për shërbimin dhe dedikimin e tyre. Nielsen nuk dha arsye për largimin në letrën e dorëheqjes, por sipas burimeve të cituara nga CNN, vendimi nuk ishte marrë prej saj. Burimi pretendon se ajo ishte vënë në presion për të dorëhequr. Njoftimi për largimin e sekretares për sigurinë vjen disa ditë pasi presidenti amerikan vizitoi kufirin jugor të vendit. Të paktën 32 të vdekur dhe 50 të plagosur. Ky është bilanci i ofensivës së nisur nga ushtria e generalit Khalifa Haftar në Tripoli të Libis. Lajmin e bëri të ditur ministri i shëndetësisë në qeverinë e njohur nga ndërkombëtarët, i cili theksoi se pjesa më e madhe e viktimave janë civil. Forcat rebele të drejtuara nga generali Haftar avancuan nga lindja me synimin për të marrë nën kontroll edhe Tripolin. Kryeministri Fayez al-Serraj akuzoi atë se po tentonte një grup shteti
dhe u zotua se do t'i përgjigjeshin me forcë rebelve. OKB bëri të ditur se thirrjet për armëpushim humanitar ishin shpërfillur. Të dielën ushtria kombëtare e Libis tha se kishte zhvilluar sulmin e pajreror një ditë pasi qeveria e mbështetur nga OKB sulmoi nga ajri disa pozicione të rebelve. Fuqitë perëndimore kanë nisur evakuimin e personelit nga Libia. Sekretari Amerikan i Shtetit Mike Pompeo bëri thirrje për ndaljen e menjëhershme të luftimeve dhe nisjen e dialogut. Mbyllet në Sydney udhëtimi më i gjatë në botë me makinë elektrike. Aventurieri holandez Vai Walker ju deshën 3 vite për të përshkuar 95.000 kilometra me makinën e tij Volkswagen Golf. Iniciativa synon të frymëzojë një të ardhme pa karbon. Aventurieri Vibe Walker e përfundoi në Sydney të Australisë udhëtimin 3 vjeçar me makinën elektrike Volkswagen Golf. E pakzuar si Walker's Plug Me In, iniciativa kthehet në udhëtimin më të gjatë me makinë elektrike të regjistruar ndonjëherë dhe synon të frymëzojë një të ardhme pa karbon. Walker u nis nga Holanda në 15 mars të 2016 dhe përshkoi mbi 95.000 kilometra përgjatë 1119 ditëve. Ai vizitoi 33 vende, ku të roqi vëmendjen për jetëgjatësinë dhe qëndrueshmërinë e makinave elektrike. Video të shfaqura nga vetë Walker treguan se si kishte siguruar mbështetjen e të huajve rreth globit, të cilët i kishin ofruar ushqim, strehim dhe mjete për karikimin e automjetit gjatë udhëtimit. Pak pas orës 14 aventurieri holandez dhe autokolona e makinave të tjera elektrike kaluan të famshmen Harbour Bridge para se të përfundonin udhëtimin në kopshtet botanike mbretërore pranë operas së Sydneyt. Ne shohim dhe njerë zhvillimet kryesore të këtij ditari. Tension dhe përplasje mes policisë dhe banorëve të zonës së Bregut të Lumit në Tiranë. Banorët kundërshtojnë shembjen e banesave të tyre në kuadër të zgjerimit të bulevardit të ri. Zjarri i rënë në banesë gjatë natës shkakton tragjedi në familjen Ndoj në Puk, humbin jetën 2 prindrit, ndërsa fëmijët e mitur arrin të shpëtojnë duke dalë nga dritarja. Shkak i zjarrit dyshohet një shkëndijë elektrike. Nis sot takimet në Tiranë, zëvendës ndihmë sekretari Amerikan i Shtetit Matthew Palmer, pasdite takimi me kryeministrin Rama, nesër me kreun e opozitës Basha dhe presidentin Meta. Palët nuk tërhiqen nga qëndrimet e tyre protesta kombëtare e radhës të shtunën e 13 prillit. Zonja dhe zotëri, kjo ishte gjithçka e përgatitur për ditari në orës 13. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë ndahemi këtu. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.